25 janar 1503, Henri I i Anglisë martohet me gruan e tij të dytë, Ana Boleyn, e cila u bë edhe nëna e mbretëreshës Elisabeta e parë. 25 janar 1554, në Brazil u bë themelimi i San Paulos, që është edhe një nga qytetet më të mëdha të shtetit amerikano-jugor. 25 janar 1755, në Rusi është bërë themelimi i Universitetit Shtetëror të Moskës, i cili njihet edhe si universiteti më i madh dhe më i vjetër rus. 25 janar 1791, Parlamenti Britanik ndan krahinën e vjetër të Quebec në Kanadën e Sipërme dhe atë të Poshtme. 25 janar 1881, Shtetet e Bashkuara, shpiksi amerikan Thomas Edison dhe Alexander Graham Bell formuan Oriental Telephone Company. 25 janar 1890, gazetari amerikane Nellie Bly përfundon udhëtimin e saj rreth botës në harkun e 72 ditëve. 25 janar 1905, në Afrikën e Jugut është gjetur diamanti më i madh në botë, ai mbante emrin Kalaniani. 25 janar 1909, në Dresden është vënë në skenë për herë të parë Elektra nga Richard Strauss, me libret nga Hugo von Hofmannsthal. 25 janar 1961, del për herë të parë në treg filmi i njohur vizatimor 101 Dalmatë, një prodhim i Walt Disney. 25 janar 1985, u bën në Shtetet e Bashkuara regjistrimi i USA for Africa, ku shumë yje të muzikës kënduan këngën We Are the World. 25 janar 1980, ka lindur në Spanjë Xavi Hernandez, i cili ishte prej shumë vitesh pjesë e Barcelonës dhe kombëtare spanjolle të futbollit. 25 janar 1935, ka lindur në qytetin e Tiranës aktori i njohur shqiptar Skënder Sallaku, ai ka qenë pjesë e estradës së qytetit të Tiranës dhe disa filmave shqiptar, duke marrë edhe titullin artist i popullit.